gënjoni me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut kushtozon votën për ndryshimet kushtetuese. Jashtë të quajtur i fronti opozitar, respektivisht Lëvizja Besa, Lëvizja Demokratike dhe Alternativa, shprehën qëndrimin e qartë se nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese që përfshin futjen e bullgarëve dhe pakicave të tjera etnike në preambulën e kushtetutës e që paraqet kusht për hapjen e kapitujve në bisedimet për antarësim të vendit në Bashkimin Evropian. Qëndrimi është bërë i ditur nga deputeti Alternativës Safie Sadiki Shaini, deputeti Lëvizjes Besa Fadil Zendeli dhe deputetja Lëvizjes Demokratike Merita Kojaxhiku. Kryetari i Partisë Demokratike Evropiane Arianit Hoxha u shpreh optimist për ndryshimet kushtetuese. Sipas tij, përplasja mes Mickovskit dhe Gruevskit tregon se ka një vëmëro të re europiane, e cila mundet mos jetë e kënaqur nga të dy palët para përfundimit të mandatit. Një grup deputetësh mund të thonë se nuk mund ta mbajmë peng shtetin, ardhmërinë e të rinjve për shkak të një përplasje mes tyre. Nga përvoja politike unë shoh se pasojat mund të jenë këto, deklaroi Arianit Hoxha. Shumica e qeverisëse në Maqedoninë e Veriut pranon kërkesën e opozitës për të thirrur në interpelancë në kuvent prokurorin publik Ljubomir Joveski. Kërkesa erdhi nga deputetët e Lëvizjes Besa, Lëvizjes Demokratike dhe Alternativës. Nga zyra e kryetarit të kuvendit Talat Xheferi njoftojnë se përgjigjja e Joveskit në kuvent ka arritur me post brenda fatit të caktuar dhe u është shpërndar deputetëve. Partitë opozitare të shqiptarëve kanë shprehur dyshimin e tyre se Joveski ka patur rol në drejtimin e procesit gjyqësor që u zhvilluar në lidhje me zjarrin në spitalin modular në Tetov. Ndërsa krye prokurori Joveski me përgjegjësinë më të madhe në letër deklaroi se asnjëherë dhe në asnjë moment gjatë procedurës për këtë rast nuk ka pasur tentativa për ndikim apo presion. Kryetari i Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut deklaron se ka marrë garanci nga krerët më të lartë të shteteve për një derë të hapur për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian nëse plotëson kushtin e vetëm për antarësim, që është ndryshimi i kushtetutës. Në një intervistë televizive, Dimitar Kovacevski tha se ka biseduar me kancelarin e Gjermanisë, presidentin e Francës, si dhe me kryetarin e Këshillit Evropian dhe kryetarin e Komisionit Evropian. Nga të gjitha anët vijnë sinjale të qarta për një derë të hapur për antarësimin e Maqedonisë. Na takon ne të marrim një vendim. Blokimi për herë të parë vjen nga brenda, prandaj them se duhet të ketë guxim për të marrë vendim, apelon Dimitar Kovacevski. Zëvendës kryeministri për çështjet europiane në Maqedoninë e Veriut është Besim Plot se nuk do të ketë një bllokadë tjetër nga Bullgaria nëse miratohen ndryshimet kushtetuese. Bojan Maridzic thotë se detyrimet janë të shkruara në letër. Çdo shtet anëtar ka mundësi gjatë procesit të negociatave të hapë çështje, por detyrimet tona me Bullgarinë janë të shënuara dhe të shkruara fort të kornize negociuese dhe në të gjitha dokumente dypalshe që kemi me ta, dhe unë nuk pres asnjë blokadë tjetër pas përfundimit të këtij obligimi të madh, deklaroi zëvendës kryeministri për çështjet europiane. Krerët e diplomacisë së Kroacisë, Austrisë dhe Slovenisë kërkojnë që Ballkani Perëndimor të integrohet sa më shpejt në Bashkimin Evropian si mënyra më e mirë për stabilizimin e situatës në këtë pjesë të kontinentit. Përmes një shkrimi të përbashkët, ministri Gordan Gerlik Radman, Aleksander Çalengerk dhe Tanja Fajon theksuan se Ballkani Perëndimor po përballet me kërcënime të paprecedente të stabilitetit dhe dilema në rritje të politikës së jashtme. Nga Unioni kërkohet që të hapë negociatat antarësimit me Bosnjën dhe Hercegovinën deri në fund të këtij viti. Mali i Zi pritet të vazhdojë rrugën e tij reformuese drejt Bashkimit Evropian, e cila varet nga formimi i qeverisë së re në vend, dhe se duhet progres në negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Presidenti i Maqedonisë së Veriut është i bindur se prania e 5000 trupave të NATO-s në Kosovë është një garanci që kriza nuk do të përhapet në rajon. Sipas Stevo Pendarovskit, është mirë që Maqedonia e Veriut, Mali i Zi dhe Shqipëria janë anëtare të NATO-s, duke parandaluar një konfrontim të drejtpërdrejtë midis ushtrive të Kosovës dhe Serbisë, tha Pendarovski. Maqedonia e Veriut paralajmëron daljen e saj nga nisma Ballkani i Hapur nëse vërtetohet se Serbia ka qenë e përfshirë në sulmin e 24 shtatorit në Kosovë, ku mbeti i vrarë polici Afrim Bunjaku. Reagimi vjen përmes shefit të diplomacisë së Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, sepse nëse ka ndonjë ndërhyrje të shtetit, realisht na e bën të pamundur pjesëmarrjen e shteteve të tjera në rajon, sepse ideja e Ballkanit të Hapur mbi të gjitha ishte pajtimi, deklaroi Osmani. Sipas tij, shpresoi të dëshmohet se ajo që ndodhi në veri të Kosovës nuk ka asnjë përfshirje shtetërore, por nëse vërtetohet, vërtet duhet të rishqyrtohet pjesëmarrja në Ballkanin e Hapur. Kryeministri i Malit e Zi kërkoi nga Bashkimi Evropian të ringjallë procesin e zgjerimit evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Duke folur në samitin e sigurisë në Varshavë, në Poloni, Dritana Bazovic tha se BE-ja duhet të mbajë hapur derën për anëtarët e rinj. Sot kemi një situatë kur Federata Ruse bën agresion ndaj Ukrainës. E njëjta gjë mund të ndodhë nesër në Ballkanin Perëndimor, tha Bazovic.
Sipas tij, nëse nuk e shfrytëzojmë këtë moment për të ndërtuar një koalicion më të fortë në kuadër të mbrojtjes së vlerave parimore dhe universale, do të jemi në probleme shumë të mëdha në periudhën e ardhshme, deklaroi kryeministri Mali të Zi. Aktualitet. Qeveria në Maqedoninë e Veriut ka gati ligjin për faljen. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga dorëzoi projektin në Këshillin e Ministrave. Sipas këtij propozimi ka ardhur nga grupi ekspertëve të cilët mbi zgjidhjen religjore kanë punuar për më shumë se një vit. Projekti parashikon që krahas të drejtës së kreut të shtetit për të falur personat gjatë ndjekjes penale, përforcohen dhe saktësohen dhe kushtet e faljes dhe shkurtimi i afateve për institucionet të cilat duhet të veprojnë gjatë këtij procesi. Sipas Logës, zgjidhja ligjore bazohet në sistemet juridike të disa vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut angazhohet për ngushtimin e rrethit të personave që do të përfitojnë nga amnestia penale. Dimitar Kovaçevski tha se sekretari i LSDM-s do të parashtrojë amendamente. Sipas tij, synimi është që të pengohet amnestia për persona të caktuar. Edhe un kam qendrimin tim rreth ligjit dhe në atë se grupi parlamentar i LSDM-s mënyrë do të dorëzojë amendamente pasi të hyjë në procedurë ligji, që të mos ketë mundësi që të përfshihen persona të caktuar në pjesë të kësaj amnestie, tha mes të tjerash Dimitar Kovaçevski. Ministria e Drejtësisë së Maqedonisë së Veriut i quajti pa baza pretendimet e kryetarit VMRO DPMNES Istra Mickovski se ligji për amnesti do të miratohet me procedurë të shkurtuar me flamurin europian. Ministri për Drejtësi Krenar Loga nga dita e parë dhe në konferencë për mediat, e cila u mbajt javën e kaluar publikisht, tha se ky ligj nuk do të zbatohet me flamurin europian dhe sa i vetë është kundër keqpërdorimit të flamurit europian për sjelljet e ligjit. Ligji për amnesti është i njëjti nga viti 2018 me të njëjtat krime për të cilat nuk parashikohet amnesti. Sado që VMRO do dëshirojë të amnistojë ishtë të zgjedhurit e të emëruarit e saj, një ligj të tillë nuk do të ketë, thuhet njoftimin e Ministrisë së Drejtësisë të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ambasadori amerikane në Shkup kërkoi nga shtetarët të argumentojnë qytetarëve rëndësinë e ligjit për amnesti, duke paralajmëruar se po i ndjekën nga afër procesin. Angela Aguilera kërkoi transparencë. Të sigurohemi që ky proces të kalojë në një mënyrë që është ligjore, transparente dhe që qytetarët e këtij vendi të kuptojnë se çfarë po ndodh dhe sepse po ndodh, dhe që liderët e tyre të zgjedhur të tregojnë sepse kjo është me rëndësi për ta. Patjetër, ky nuk është ligji i parë për amnesti dhe nuk do të jetë i fundit, por ne do ta vëzhgojmë nga afër. Në lidhje me ndryshimet kushtetuese, Aguilera nënvizoi se ato duhet të miratohen për nisjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Sociale. Ministri e Punës dhe Politikës Sociale në Republikën e Maqedonisë së Veriut argumenton mungesën e një rritje lineare të pensioneve. Jovana Trençevska deklaroi për gazetarët se kjo rritje nuk shkon në dobi të gjithë pensionistëve. Me metodologjinë e re, vetëm për një vit e gjysëm, pensioni më i vogël është rritur gati 3200 denar, tha Ministri e Punës dhe Politikës Sociale. Jovana Trençevska tha se po përgatiten masa të tjera nga të cilat do të përfitojnë pensionistët në rritjen e standardit jetësor. Aktualisht pensioni minimal në Maqedoninë e Veriut është rreth 13200 denar. Filloi rritja e pensioneve me 5.3% në Maqedoninë e Veriut. Përfituesit më të mëdhenj janë ata të pensionit më të lartë me një shtesë prej 3700 denar. Nga ana tjetër, pensionet më të ulta do të marrin një rritje prej 700 denar. Nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale thuhet se ky është rregullimi i dytë për këtë vit, pasi në muajin mars pati një rritje me 8.4% dhe bashkë me 5.3% në shtator është gjithsej 13.7% rritja e pensioneve për këtë vit. Në Maqedoninë e Veriut jetojnë rreth 330.000 pensionistë, mbi 97.000 prej tyre marrin në muaj deri në 13.000 denar. Fillon rritja e pagave me 10% për punojësit e Ministrisë së Brendshme në Maqedoninë e Veriut. Kreu i Ministrisë Oliver Spasovski informoi se nga 2016-ta është bërë mundur që 5 herë të ketë rritje të pagave për të gjithë punojësit e ministrisë. Sipas Spasovskit, ka patur rritje lineare prej 3000 denarësh mbështetur dhe tek ndryshimet në kontratën e përgjithshme kolektive për sektorin publik. Kontrolli ajror në Republikën e Maqedonisë së Veriut rrezikon të përballet me bllokim. Sindikata për shërbimet të navigacionit aeror njoftoi një grevë më 12 tetor, gjatë së cilës nga ora 11 deri në orën 17 në aeroportin e Shkupit dhe Ohrit nuk do të shërbejnë asnjë avion. Kryetari i sindikatës Aleksandër Tasevski tha se dëshirojnë të ndalohet, siç tha, sjellja jo profesionale e drejtorëve në lidhje me proceset e punësimit, rishpërndarjet e brendshme, kushtet e punës dhe pajisjet që duhet të bëhen për modernizimin e sistemit të punës. Ai tha se prej kohësh për kushtet e pafavorshme kanë njoftuar edhe Ministrin e Transportit. Aktualisht janë mbi 300 të punësuar në kontrollin e trafikut, ajror në Maqedoninë e Veriut, ku vetëm 70 janë kontrollor operativ.
Me rastin e fillimit të ri akademik në Maqedoninë e Veriut, kryetari i qeverisë Dimitar Kovaçevski në orën e parë akademike edhe në Fakultetin e Mjekësisë në Shkup, u bëri thirrje studentëve të investojnë në dije. Ai u kujtoi të rinve se përmes Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës ndajnë më shumë kategori të ndryshme të bursave shtetërore. Shumicën e kategorive të bursave i kemi barazuar në shumën prej 6.050 denar në muaj, që është një rritje prej 80% nga më parë, deklaroi Kovaçevski. Për studentët që janë të regjistruar në programet e deficitit të studimeve në matematik, fizik dhe kimi dhe në buqësi, pyltari dhe veterinari, bursa mujore është në vlerën prej 18.000 denar. Ndërsa vijojnë dhe bursat për studentët e programeve studimore për përkthim, histori dhe art, si dhe arkeologji, arte figurative, etnologji dhe antropologji në një vlerë për 6.050 denar. Për fakultetin e mjekësisë janë 500 përfitues. Hapja një paraleli në gjuhën shqipe në shkollën fillore, Njegosh, është bërë shkak për protesta nga prindërit e Maqedonas. Ministri i Arsimit dhe Shkencës, Jeton Shaqiri, kërkoi nga kryetari i komunës në Gazibab t'u sqarojë pjesëmarrësve në protestë se me hapjen e këtij paraleli nuk cënohet asnjë drejt. Për më tepër, sipas tij, kjo është një drejt kushtetuese e shqiptarëve që të arsimojnë në gjuhën e tyre amtare. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut miraton ndryshimin dhe ligjin për vendbanimin dhe qëndrimin dhe për letër njoftimet me të cilat zgjidhet çështja e personave pa shtetësi. Rrisitë e parashikuara me ligjin për regjistrimin e vendbanimit të qytetarëve dhe ligjin për letër njoftimit janë të njerëzie të veçantë për qytetarët që preken nga këto probleme. Në këtë mënyrë, personat e paregjistruar tani do të mund të ushtrojnë të drejtat e tyre themelore të njeriut. Ndërhyrjet e miratuara në ligjet e përmendura janë garanci se situata me personat pa shtetësi nuk do të përsëritet më, sepse sistematikisht është vendosur që çdo fëmijë lindur në territorin e Maqedonisë të regjistrohet në përputhje me nenin 4A të ligjit për gjendjen civile. Prania e sistemeve të ndryshme të identifikimit në kufirin mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut duket se është bërë shkak për vonesat e kalimit të kufirit në mes të dy vendeve. Ministri Taulant Balla sqaroi se edhe pse është aplikuar parimi një kontroll i vetëm, përsëri problemi ka ekzistuar për shkak se për çdo qytetar që kalon duhet të regjistrohet dy herë. Për çdo qytetar që kalon duhet hedhur në të dyja sistemet, edhe në sistemin e Republikës Shqipërisë, edhe në sistemin e Republikës Maqedonisë së Veriut. Dhe kjo është sqarimi dhe për faktin që edhe pse kemi kaluar në këtë formë kontrolli, përsëri kemi pasur vonesa. Në këto kushte, sipas Ballës, është rënë dakord me ministrin e punëve të jashtme Oliver Spasovski për të kaluar në lëvizjen e lirë. Në komunikim mes me dhe ministrit Spasovski gjatë gjitha momenteve që ka pasur vonesa, kemi kaluar edhe në lëvizje të lirë, do ta quaja, pa kontroll, vetëm duke regjistruar targat e makinave. Ekonomi. Gjermania premton rritje të cilësisë edhe në sektorin agrar për qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, në rast se vendi bën progres në rrugtimin drejt integrimit në BE. Do të ketë qasje në tregjet e përbashkëta, do të ketë më shumë mundësi, vlerësoi ministri federal gjerman i bujqësisë dhe ushqimit pas takimit në Shkup me ministrin e bujqësisë, pyltarisë dhe ekonomisë së ujrave në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Ljupçë Nikolovski. Sipas Xhemos Demir, Gjermania ka një vendosmëri të qartë, dëshirojnë që Maqedonia e Veriut të bëhet antare plot të BE-s sa më shpejt të jetë e mundur. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë së Veriut premton se nuk do të ketë rritje të çmimit të rrymës gjatë muajit dhjetor, sipas partisë më të madhe në pushtet. Nga 1 dhjetori do të kthehet tarifa e lirë ditore e energjisë elektrike për familjet. Prodhimi vendor i energjisë elektrike po rritet ndjeshëm me investime serioze në burime të ripërtëritshme, të cilat me energji nga dielli, era dhe ujë Maqedonas mbrojnë mjedisin dhe ulin faturat e qytetarëve, deklarojnë nga LSDM. Sipas asaj, investimet në prodhimin energjisë elektrike nga burime të ripërtëritshme janë dëshmi se shteti po realizon tranzicionin energjetik për të arritur qëllimin e tij, që është të jetë lider në energjinë e gjelbër në rajon dhe në Europë. 30% më lirë roaming është përfitimi i qytetarëve të Maqedonisë së Veriut gjatë udhëtimeve të tyre në vendet e Bashkimit Evropian. Ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës Azira Eliru deklaroi se kjo do të vazhdojë edhe në vitin 2026 dhe nga viti 2028 pritet që ajo të hiqet tërësisht. Marrëveshja e re me Bashkimin Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor ka hyrë në fuqi duke filluar nga 1 tetori. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.